Fillon nga e para me Bonnie Sala. Unë pra, i burgosur i për Zotin, ju bëj thirrje që të ecni denjësisht sipas thirrjes për të cilën u thirret. Me çdo përulsi e zemër butësi, me durim, duke e duruar njëri tjetrin në dashuri. Bibla ka një standard të lartë kur bëhet fjalë për sjelljen e besimtarve. Të jemi gjithmonë të përulur dhe zemër butë. Të tolerojmë gabimet e të tjerëve. Po me një antar të familjes si duhet të sillemi? Po me njerëzit në internet? Po me shefin e bezdisur apo me fëmijën e zhurmshëm? A e dini se marrëdhëniet e vështira Perëndia i përdor për të na ndihmuar që të rritemi? Ndonjëherë karakteristikat acaruese të dikujt tjetër janë një mekanizëm i fortë për të nxjerrë në patë metat tona. Nëse fokusohemi gjithmonë te gabimet e të tjerëve apo largohemi nga marrëdhëniet e vështira, humbasim mundësinë për të bërë më të përulur dhe zemërbut. Shumë nga ne nuk kemi dëshirë të durojmë sjelljen acaruese të dikujt tjetër për një kohë të gjatë, vetëm që të përmirësohemi. I bindemi thirrjes që Perëndia ka për ne për shkak të dashurisë për të. Sepse ai na dha hir kur ne vet ishim arrogant dhe të pabindur. Ai jo vetëm që na do, por na aftëson me anë të frymës së shenjtë që të tregojmë mëshirë ndaj të tjerëve. Çfarë lehtësimi të dish se sjellja jon, kërshi personave të vështirë, nuk varet nga mirësia jon. Sa më zemërbut dhe të përulur të tregohemi ndaj të tjerëve, me ndihmën e frymës së shenjtë, aq më shumë do të rritemi. Jemi thirrur të japim hir, ashtu sikur se na është dhënë edhe ne. Mendo për një çast. Kush mendon se ka nevojë për hir sot? Ndoqët një moment reflektimi nga Bonnie Sala. Fillon nga e para me Bonnie Sala.